Propozim buxheti për vitin 2017 është dorëzuar deri te Qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe pritet që gjatë ditës së sotme ose nesër qeveria të mbajë seancë në të cilën do të debatojë me qëllim që përfundimisht ta miratojë dhe më pas ta dërgojë në procedurë kuvendore. Këtë e theksoi zëdhënësi i qeverisë Aleksandar Gjorgjev në përgjigjen e pyetjes së gazetarëve pas konferencës së sotme për shtyp. Ai theksoi se si edhe deri tani akti i miratimit të propozim buxhetit do të jetë transparent, ndërsa ministri i financave Kiril Minovski do t'i elaborojë prioritetet dhe konstruksionin të cilin e propozon për vitin e ardhshëm. Ai theksoi se do të pasojë edhe konferencë shtypi nga Ministria e Financave pas miratimit të projekt buxhetit nga qeveria. I pyetur se cili është qëndrimi i qeverisë për propozimin e Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë për vendosjen e dy gjuhësisë në mbar territorin e Maqedonisë, Gjorgjev tha se qeveria nuk ka debatuar për nismën më të re të Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë, por duke pasur parasysh pozitën e partisë politike Vëmëro Depomne, e cila është parti kryesore, bartëse në koalicionin qeveritar, ky propozim që e ceki Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë për dy gjuhësinë nuk do të kalonte në seancën qeveritare në një përbërje të tillë, tha Gjorgjev.